Unë e kom pasë shumë dhimbje. Edhe unë shumë dhimbje. Edhe jam tremb shumë natën, kom kajt. Është kjo frika që ju ka shkaktuar nga dita e djeshme. Një skenë është ngritur në kuadrë të aktiviteteve java diasporës nga komuna e Podujevës, por që pas erarave të mëdha, skena u rëzua dhe përpasoj u lënduan këto dy vajzat të mitura. Vajzat me inicialet E.I.10 dhe motra e saj M.I.6 treguan se si kishtë ndodhur ngjarja. Po, nëjna konë të lumë, edhe kjo konë mi ato adin që u bo koncertim. Edhe onë e kom po që është reklama të rëmë, edhe të mundu me kopë këto, jem hypë lartë, të mundu me kopë këto, më ka ndzonë tani edhe mu. Tutje lënduara tregoj dhe për dhimbjet e mëdha që i ka shkaktuar lëndimi i djeshëm. Kam shumë dhimbje, më dham shpina, po më dham koma e djatë, gishtat e komës djatë, nuk me i lekun të heqë, edhe qofa, është më dhimë qëmë. Ndërsa për gjendjen e vajzave na foli dhe babai i tyre, duke treguar që lajmin e ka marrë nga një i afër, ku për këtë incident që ka ndodhur, ai i shtoi se këtë çështje do ta çojë deri në fund. Vallai po tregoj drejtun e veç më smush ai se edhe me deri në momentin e fundit ku më njeh. Me avokate, me policë, me ku është edhe ku s'është ku më njeh këtë punë. Ndërkohë për këtë rast, është duke u merr edhe policia në stacionin e Podujevës.